Dafina Zeshiri pa kohë më parë tregoi se ju nënshtrua një operacioni në gjuhë për shkak të një dëmtimi në ligamente. Artistja ka theksuar se përballet vazhdimisht me probleme për shkak të gjurit dhe me sa duket. Ky problem shëndetësor vazhdon ta shqetësoj gjithkohës. Në një postim në Insta Story, Dafina tregoi se po shkon tek doktori për të marrë kujdesin e duhur. Pak sa e friksuar që do të takoj doktorin, ai është shumë strikt dhe vëzhgon çdo lëvizje. Inshallah më bërtet, ka shkruar Dafina. Më pas, këngëtarja ka postuar edhe pamje nga spitali dhe kontrolli i gjurit. Me sa duket, koncertet dhe lodhja kanë bërë të tyren, duke detyruar këngëtaren të rikthehet në spital.